Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking. Me mua në studio është avokati kujtimi Ibra, ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë Ermal Hamataj diskutuam edhe në pjesën e parë të emisionit mbi zhvillimet kryesore në SPAK për edhe gjykatën e posaçme gjatë ditës së sotme. Po sot do të ndalemi tek një tjetër zhvillim që ka të bëjë me SPAK. Është thirrur në SPAK ish ministri i ekonomisë, deputeti socialist Nasip Naço, për rreth 1 orë 30 minuta ka qenë në ambientet e prokurorisë së posaçme. Në fund ka bërë me dije për gazetarët se është thirrur pikërisht për afer Çesdia. E ndjekim çfarë ka deklaruar Naço dhe kthehemi në studio për të diskutuar mbi ecurinë e hetimeve për këtë dosje mjaft të nxehtë në dyert e SPAK. Deputeti dhe kriu i Komisionit të Sigurisë Nasip Naço u paraqit këtë të martë në prokurorinë e posaçme për të shpjeguar mbi vendimarrjen e Ministrisë së Ekonomisë në vitet 2011-2012 për çështjen Çesdia. Naço dha detaje për mediat në lidhje me dëshminë. Unë jam thirrur për deklaruar në lidhje me çështje penale që ka të bëjë me kompaninë Çes në Shqipëri. Sigurisht në atë kohë kam bërë një qëndrim korrekt dhe ligjor dhe unë kam folur me letra, s'kam folur me heshtje. Fakti që në atë kohë për shkak të abuzimeve që bënte kjo kompani me qytetarët apo dhe me interesat e shtetit, kam ndryshuar ligjin për energjinë elektrike, duke nxjerrë jashtë sistemit të energjisë elektrike disa kompani të mëdha në atë kohë që kishin gati 20% të tregut të Çesit dhe kjo kompani kishte më të lehtë të faturonte dhe të komunikonte me ta sa me qytetarë për të bërë investime të shtetit. Ky fakt i kursejë u bugjetin shtetit rreth 40 milion euro në atë kohë, nxorin këto kompani në treg të lirë dhe sigurisht që ata që notonin në ujrat të turbullta në atë kohë dhe spekulonin, morë një përgjigje që më basë miratimit të këtij ligji, ish drejtori i Çesit në të më basë rreth një muaj, në Mosgaboj, është karkuar nga detyra, gjithashtu dhe një emër tjetër i asaj kohë, që ka qenë Kastriot Ismaila, që kishte një marrëdhënie me kompani Çes, po jashtë të funksionit dhe vullnetit të Ministrisë së Ekonomisë, që kishte 24% të aksionet, ju ndërprej kontrata dhe besoj që miratimi i ligjit dhe qëndrimi im në interesin publik ka folur për gjithë shka në atë kohë. Nasip Naço ka qenë ministër drejtësie gjatë periudhës 2013-2015, ndërsa në vitet 2011-2012, kur LSI ishte në koalicion qeverisës me Partinë Demokratike, ai ushtroi detyrën e ministrit të ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës. Mirë, kemi ndjekur edhe materialin. Në zotin Naço ka bërë me dije se në atë kohë kam bajtur një qëndrim korrekt dhe ligjor, kam folur me letra dhe jo me heshtje, ishte në mënyrë të përmbledhur ajo që deklaroi deputeti aktual Naço. Si e vlerësoni deklaratën e ish ministrit në atë kohë Naço në lidhje me qëndrimin e tij sa i përket edhe ndryshimeve ligjore që pretendon se si janë ndërmarrë? Shiko Tafina, në rastin e zotit Naço jemi para një rasti ku zoti Naço nuk shpjegon se si i ka shpëtuar shqiptarëve 40 milion euro nga kjo shkallë korrupsioni që ai përmend. Një, e para. E dyta, zoti Naço nuk përmend vetëm ndryshimet ligjore, por ndryshimet ligjore nuk bëhen vetëm nga një ministër. Ndryshimet ligjore bëhen në rrugë institucionale, bëhen nëpërmjet komisionit ligja dhe paraqit dhe i ndryshon parlamenti. Dhe zoti Naço nuk përmend asnjëri tjetër dhe asnjë institucion tjetër për ashto deklarimet që më ke bërë SPAK, që i di vetëm ai, përveç një personi që është Katerës Ismaila, i cili është dënuar me 11 vjet burg. Pra, e gjithë çështja e Çesit është mbyllur te një person i cili është dënuar dhe ka vuajtur dënimin për këtë vepër penale për cilën zoti Naço flet. Tani, a është zoti Naço jashtë përgjegjësisë apo brenda përgjegjësisë, atë do ta tregojë hetimet e SPAK-ut. Por vetëm një diçka që më tërhoqi vëmendjen, unë jam me shumë vëmendje çështjen Naço që paraditë, ajo që më tërhoqi vëmendjen ishte si zoti Naço nuk shpjegon çeshën e 40 milionë euro, se si i janë ruajtur nga ky ministër këto 40 milionë euro pa ju marr persona të tillë që notoshin në ujrat turbulla taksa paguzës shqiptare. Do sa shpjegime të tilla i ka dhënë përpara SPAK. Jo, duhet edhe një sarim për publikun, sepse persona që zoti Naço thot kanë lëvizur në ujrat turbulla, zoti Naço duhet ta di se ka qenë ministër, nuk ka qenë roje këtë dera ministrisë, por ka qenë ministër, ka qenë drejtues, ka pas gjithë hapësirën ligjore dhe administrative që të kontrolloj një ministri e cila kontrollon pothuajse 60% të ekonomisë shqiptare. Pra zoti Naço nuk mund t'ia hedhë me një fjalim para SPAK-ut që thot un propozova një ligj të cilin të mbrojtë interesat e publikut dhe të tjerat un nuk kam asnjë dieni. Besoj që zoti Naço
Jo vetëm në këtë rast, po besoj që SPAK-u zoti Naço do ta shohë nderin e SPAK-ut edhe herë tjera si puna e zotit Beqaj, besoj e ka ca kohë që të stërvitet për në derën e SPAK-ut. Pra, mendoni se do të shtrihet, do të jetë jo thjesht i marr në pyetje jo, në zotin, jo, jo, zotin, e personit që ka dieni, por do të shkojë më tej, do të jetë hetim edhe nën akuzë ndoshta. Zoti Naço, unë kam bien që zoti Naço nuk do të jetë një shëtic i mirëfill me kollaret e SPAK-u, po zoti Naço duhet të shpjegohet mirë, sepse ka qenë ministri përgjegjës në kohën kur flitet për këtë aferë korruptive. Dhe të gjithë personat, mbas zotit Naço duhet marrë përgjegjësi ligjore nëse ka aferë të tillë, sepse bëhet fjalë për një dëm ekonomik shumë të madh me miliona euro që është krijuar shteti shqiptar. Pra nuk munden këta persona që me një konferencë shtypit para SPAK-ut të ikin përgjegjës penale dhe të thonë që unë kujtova atëherë që bëra një propozim ligjor për një ndryshim. Kjo nuk funksionon. Zoti Amataj, si u ta vlerësoni deri tani rolin e prokurorisë së posaçme në hetimin e rasteve të mundshme të korrupsionit në administratën publike? Tani shiko, duhet të pranojmë faktin që kaq arrestime në këto rangje nuk ishin bërë dhe nuk ishin ndodhur ndonjë në Shqipëri. Por kjo jo domosdoshmërisht është merit e SPAK-ut apo i gjykatës posaçme, mbase është pak edhe merit e kohës. Pra koha ecën, të paprekshmit nuk janë më aq të paprekshëm dhe fati u ra këtyre personave që tashmë duhet të japin dhe ca llogari se si këta persona pa ndonjë formim shumë të madh akademik ose shkencor dhe pa qenë as gjeni arritin në një moment në një shtet si Shqipëria të lundrojnë në miliona dhe të jetojnë në vila, jo vetëm vila, por të jetojnë në vila në çdo qytet ku ka bregdet Shqipëria, dhe çuditërisht asnjëri prej këtyre nuk ishte kërkuar ndonjëherë llogari. Në këtë drejtim, prapo e theksoj që kjo ndoshta nuk është merit vetëm me SPAK-ut, por është merit e kohës, sepse në momentin që ne kërkojmë të vemi dhe të përkasim një bashkësi tjetër evropiane, ku ligji pavarësisht se shkelet, por kur të zë në ngracë duhet të japësh llogari, duhet edhe këta të shkojnë tani të japin ca llogari atje. Por kjo pjesa e zotit Naço, shiko, ka një parim. Pavarësisht se situata juridike e zotit Naço është thjesht si person që ka dieni për shkak detyrës dhe ndaj tij aktualisht nuk ka një akuzë. Kështu nis për të gjithë, siç tha avokati. Jo, praktika na mëson që kushdo që del dhe thirret si person që ka dieni dhe fillon dhe aludon për persona të tjerë që ata janë të këqij dhe jo unë, këtu pasaj ka diçka që nuk shkon më. Dhe zoti Naço me atë deklaratë që tha ka konsumuar dhe një vepër tjetër penale, por unë nuk i kuptoj këta persona, ndaj thashë që nuk janë as me formime akademike ose shkencore që flasin budalliqe dhe dera e prokurorisë, sepse ajo që tha Naço është vepër penale, është moskallëzim krimi. Nëse zoti Naço paska pasur dieni që aty paska qenë ca njerëz që donin ta merrnin nga 40 milionë euro, do kështë e për mirë të kështë shkur që atëherë të kështë e kallëzmë. Jo, Ermal, më falë, dhe zoti Naço ka qenë prokuror, ti e di shumë mirë. Jo, edhe ai e di shumë mirë, po habitem sepse jep deklarim. Jo, ndërhyrja ishte për të treguar që kemi të bëjmë me një deputet aktual, por që e një mirë aspektin ligjor. Po jo, shiko, fakti që kanë qenë prokuror apo janë deputet nuk më intimidon fare mua se në fund të ditës librin e fundit kanë lexuar njeriu me top për atë punë, por jo, po them që e njeh mirë ligjin, ka qenë prokuror. Po pra këtë punë. Në këtë kontekst. Se jam i sigurt edhe unë se e njeh shumë i ligjin pavarësisht se ka qenë prokuror. Në momentin që këta persona thirren me një situatë juridike të lehtë, s'kam se japin deklarime atë dhe dera SPAK-u të shkojnë në shtëpi. Në momentin që del aty dhe implikon veten duke dhënë deklarata të tilla, kam përshtypjen se diku i djeg. Por se ku, le të japi shpjegimin në një moment tjetër kur ta thrasim.